Ndaloni me deklarata budallaqe, po e përkranin të keqin kundër Samirës, po tallni me ne. Qeveria nuk mund t'ju pyes kur dhe si të vendosëren dhe ligj brenda territorit të saj. Jeni mësuar të korruptoni politikan, ti manipuloni me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, nuk mundeni. Këto janë vetëm disa nga komentet ku shfaqet fjalor refyes dhe denigrues ndaj deklaratave të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, lidhur me veprimet e qeverisë së Kosovës në veri të vendit. Ato vijnë pas një aksioni policor në veri të Kosovës më 5 gusht, kur autoritetet e vendit mbyllën 9 deg të postës së Serbisë. Po ato ditë ambasada e SBA-s në Kosovë nëpërmjet një deklarate të publikuar dhe në llogarinë e saj në Facebook, ka shprehur zgënjimin e thellë të qeverisë amerikane lidhur me veprimin që ka ndërmarrë qeveria e Kosovës, duke i cilësuar ato të njëanshme dhe të pakoordinuara me partnerët ndërkombëtar. Komente me përmbajtje kundërshtuese të ngjashme e kishin përcjellë dhe deklaratën e ambasadorit amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovenier, me 2 gusht, i cili tha se vendet e Quintit, SBA-ja, Franca, Gjermania, Italia dhe Britania e Madhe, nuk e mbështesin hapjen e urës së Ibrit në Mitrovicë në këtë kohë. Gjë të cilën synon të bëjë qeveria e Kosovës. Më herët atë ditë, kryeministri i Kosovës në takimin përfaqësues të Shteteve të Quintit kishte këmbgulur për hapjen e urës së Ibrit në Mitrovicë, duke thënë se ajo është në shërbim të gjithëve dhe nuk është kundër askujt. Aktualisht drejtori i Institutit Kosovar në kërkim dhe zhvillim të politikave thotë se komentet e tilla kundërshtuese dhe me përmbajtje fyese dhe denigruese janë të frymzuara nga qendrimet dhe diskursi i partisë në pushtet. Lëvizja vetëvendosje.